Veç po të kalëzaj, tërheku prej meje më su se nuk hanë më bukë. Pak minuta pasi që ka përfunduar telefonata dhe Bujar Berami e kishte pranuar se punon ilegalesh shpërthen në kërcnime ndaj gazetarit të kiksit Herolenda Demi. Me fjalët si nëse do të jetoshe bejar, dhe ndo ditë më mos u përzijej në pun të mija, apo haver veqë mbyllo se sakta kom adresën, Berami vjell vner ndaj punës e litshme të gazetarit për të mbrojtur punën e palitshme të ti. Behrami nuk ndalej dhe vazhdon të ta telefonoj gazetari në numrin e ti të telefonit, duke dashur që ta friksoj edhe më tutje. E gjitha kjo që historie e ti të mos publikoj dhe qytetarët të mos e kuptojnë se aje është një mashtrues. Por nga qka realisht po friksoj vet Behrami dhe kë e cilëson të aje buk të tijen. Në momentin kur gazetari e pyet se nëse të gjitha këto fjallë janë kërcnime, Berati i përgjigjet, veç po të kalzoj, tërheku prej meje, mos mu përzi se nuk hanë më bukë. Kjo është e fundit se të kom lokalizu e disak lokacionin tuaj. Shkruante berami në mesajët e ti që ishin vështirë të ledzueshme në gjuën Shqipe. Pasi që gazetarja bën me dije se kjo është kërcnemi hapur dhe nuk flet më me të, Berami është përson gjuën duke e kërcënuar edhe me jetë. Fol me këndush, po të kalzoj, mos mu përzi në punë të mija, që don me jetu edhe najdit, që ka shdimet thonë, pikë përfundon komunikimin beramim. Frika e beramit duke të jetë goxha e madhe me qaj nuk ndalej. Kësaj radhe telefonon recepsionin e klanë Kosovës, fillimisht duke e kërkuar gazetarin Herolinda Demi dhe më pas duke shpifur për gjoja shantajnë nga ana e redaksisë Kix Kosovës. Një gje e tilë nuk qëndram për shkak se të gjitha komunikimet me të jam të faktuara dhe transmitohen në Kix Kosova. Të shqetsuar nga kjo situat, Kiksi ka njoftuar policinë e Kosovës e cila ka hapur rast dhe është tashma duke e trajtuar rastin.